Punimet për rikonstruksionin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala nuk parashikohet të nisen së afërmi. Në përgjigje zyrtare të Bashkisë së Durrësit bëhet me dije se aktualisht autoriteti vendor është në fazën e kërkesave për miratim fondesh ose bashkëfinancim me Ministrinë përkatëse. Duket se mungesa e fondeve e bën të pamundur rikonstruksionin e këtij objekti të veçantë sportiv të qytetit bregdetar. Nga ana tjetër, referuar përgjigje zyrtare të bashkisë nga momenti i zbatimit të projektit, do të duhen edhe të paktën 12 muaj për financimin e punimeve. Kjo do të thotë që ky vit kalendarik nuk do të mundësoj rehabilitimin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, duke bërë që premtimi përsëritur për rikonstruksionin e plot të këtij objekti të mbetet në letër. Hapësira e vetme ku stërviten çdo ditë talentet të fushës së sportit që i kanë sjellë Durrësit trofe të njëpasnjëshme, është amortizuar kretësisht. Pallati i Sportit Ramazan Njala është ndërtuar në vitin 1969. Në pritje të gjetjes së fondeve nga Bashkia e Durrësit mbi atë që do të ndodhë në vijim me Pallatin e Sportit Ramazan Njala, sportistët duhet të përballen me kushte të vështira, si gjatë stërvitjes ashtu edhe gjatë sfidave të ndryshme, kombëtare dhe ndërkombëtare.